Euronews Albania ndodhet në Turqi në zonat e prekura nga tërmeti. Gazetari Ardit Hoxha, së bashku me operatorin Kudret Laku në një raportim live, kanë treguar mbi situatën dhe gjendjen atje në të cilën ndodhen të mbijetuarit. Ndodhem në Adana, në një nga pikat ku është duke u kryer një operacion kërkim shpëtimi pas shëmbjes së një prej godinave dhe pallateve kryesore këtu në Adana. Pamje shikuese për këto që ishe. Njerëzit që ndrojnë në rrethë gjata duke pritur një lajm nga të afërmit e tyre, të mbetur në rënoja prej ditësh. Isha në krevat kur ra tërmeti duke fjetur, dola jashtë më njëherë, u shokuam, nuk dinim çfarë të bënim, dëgjuam që disa ndërtesa ishin shembur dhe erdhëm për t'i ndihmuar. Banorët fajson qeverinë turke për cilësinë e dobët të ndërtimeve. I kërkoj falje njerëzve të mi që i besova qeverisë time. Ndimat për Turqinë vin nga çdo cep i botës, edhe Shqipëria nuk ka ngruar të jap kontributin e saj. Ne sat për me ardhur me dhënë një shërbim mjekësor sepse kërkesa që kanë bërë shteteve tjera, ashtu që sa të kenë ardhur në aeroport ishte me qindra vullnetar për tana shteteve të botë. Shumë vjen mirë që janë sensibilizuar. Për 3 ditë Turqia po përjeton momentet më të vështira prej vitesh. Qytetarët turq thonë se kanë frikë të hynë në banesat e tyre, duke u detyruar të qëndrojnë jashtë e duke u përballur dhe me kushtet e vështira atmosferike.